Për Ball Kremlinit, një impiant energjetik një shekullor është transformuar nga një industrialist në një tempull të artit kontemporan rus. Qendra artistike GES 2 në Brigjet e Lumit Moskova është dizenjuar nga arkitekti italian Renzo Piano dhe premton të shfaq emra më të mëdhenj ndërkombëtar, ashtu si dhe yjet e rinj të Rusisë. Përveç kënaqjes së amatorëve të artit, qendra kërkon gjithashtu të lustrojë imazhin kulturor të Rusisë, thon vizitorët e rrjetit AFP. Qendra hapet me një ekzibicion të artistit islandez Ragnar Kjartansson, i cili krijon episodet e telenoveles amerikane të viteve 1980, Santa Barbara, e cila ndiqej shumë në Rusi. Por hapja vjen në fund të një viti kur qeveria e Vladimir Putin akuzohet për një fushat gjithnjë me represive ndaj disidencës. Putin dhe administrata e tij duan të ndalojnë politikën, duke zhvilluar artin dhe biznesin, thot koleksionisti kritik i qeverisë Marat Gelman. GES 2 është financuar nga një prej njerëzve më të pasur në Rusi, Leonid Mikelson, themelues dhe pronar i grupit energjetik Novatek. Kosto e qendrës së re futuristike nuk është publikuar, por llogaritet në qindra milion dollar. Revista Forbes së fundmi e ka llogaritur pasurinë e Mikelson në 22 miliardë euro.